të veçantë vetë. Ne jemi, kujtoj se jemi edhe në Facebook, jemi drejt për drejt dhe në kanalin tonë zyrtar edhe në YouTube. Nërsa mund të na kontaktoni në 044-90-90, në fakt, më falni, 044-90-20-20, dhe sigurisht mund të na telefononi edhe përmes Viberit. Ndërsa, ne do të fillojmë bisedën tonë me Salien. Salie, na tregoni pak se si keni filluar, apo si ka filluar vëdësimi juaj për çështjen e lirisë, për çështjen e adheut. Do ta nis fillimisht me lindjen time, vetë fakti që unë jam e lindur në një vend tjetër, jo në Kosovë, tregon se diçka nuk ka qenë e mirë që fëmia i shqiptarit të lind jashtë Trojeve të Ku keni lindur? Kosovës. Unë kam lindur në Stamboll, ku familja ime është përmbullë gjatë viteve 60 për shkak të presionit, për shkak të persekutimeve, për shkak të ndjekjes të shumët të janë burgos në atë kohë shumë njerës për çështjen e liris, janë persekutuar në mënyrat të ndryshëm dhe shantazhi i vazhdueshëm ka ndikuar që një pjesë e popullatës të shpërngulet nga trojet e veta, ndërta ka qenë edhe familja ime dhe unë pjesë asaj familje kam qenë do të të fatin e asaj familje kam lindur në Turqi, por fatmirisht babai im me një vedije të lartë kombëtare duke mos u pajtuar që të jeton në mërgim, vendosi që të rikthehet në trojet e veta dhe qysh në fillim të viteve 1971 ishte përcaktuar që ta merë familjen e vetë prej Turqisë dhe të riadhesohet në Ferizaj, për kundër vështërsive, sepse në atë kohë ishte e pamundur të bëhet rikthimi i shqiptarve, babai me mënyrat të ndryshme arriti që të na stabilizon në Ferizaj. Do të thotë qysh në fëmërin time është përndjekur një fat i hidhur i popullit shqiptar, dhe përveç asaj në familjen tonë, bisedat, diskutimet qysh në fëmëri, ne për shembull televizorin shqiptare kemi ndjekur, si e re, nuk kemi pas, po edhe të Prishtinës, po ka pas edhe emisione të tjera, për shembull si tri e shikojshin programet e ndryshme, muzikat të ndryshme ishin në modë në atë kohë, neve si tri kemi qenë të kufizuar nga familja se si e rejnë do shta edhe s'ke mundën me kuptuon aqë mirë se qka do të thotë me qenë një përndjekur me të cenu liria, por baba im, në atë ko ishte edhe në gurbet pastaj, nuk në lejonin që të harrojmë gjuhën Shqipe dhe të marim pjesën e modës që u instaluan, për shembol të rritë me Zdravko Qoliqin, Lepa Brenën e të tjera, neve muzikë shqiptare, filma shqiptar, kulturën shqiptare, të ndërtojmë në familje, sa ma shumë të ikëm edhe turqizmit që ka qenë si mod për mu tregu si qytetar më të privilegjuar. Më falë, kemi një telefonat, Salie, për shëndetje. Për shëndetje, si jeni? Mirë, falim derit, si jeni jo? Me këmë po bisedojmë ne? Unë jam Adelina. Adelina, si e urime ditën e pavarësisë? Faleminderit gjithashtu edhe për juve urime. Faleminderit. Kam një pyetje për musafirën tuaj, Salien. Po. Mund të na tregosh jetën gjatë ilegalitetit dhe veprimtarinë tënde në diaspor? Po, e kemi edhe këtë pyetje pak më vonë, na ktheu në fillim në rregull. Do ta dëgjojmë edhe këtë përgjigje. Faleminderit shumë për telefonatën dhe uroj që të kalosh sa më mirë sot, të dashur. Gjithë të mirë. Salie, veprimtaria jote në diasporë, por të vazhdojmë fillimisht të pak, po mendoj këto ku aty ku mbetëm, po. Mbetëm. Mos ta harrojmë, besoj që ke. Jo, absolutisht jo. Dëshiroj të theksoj që qysh e re do të thotë përcaktimi im familjar ishte shumë i qartë që neve duhet të qëndrojmë, të luftojmë që shqiptarin mos të harrojmë, të fitojmë të drejtat e tona në vendin tonë. Në këtë aspekt, baba im në gurbet sillte ngjarje se si atje shqiptarët ishin të organizuar, dalshin për protesta, organizojshin dhe kërkojshin që
të njiheshin sa ma shumë të drejta të popullit shqiptar. Atje, në Turqi, dhe më thënë? Jo, jo, masi u këtim në Kosovë, baba im jeton, vepronte në Gjermani një kohë, pastaj në Zvicër, dhe të regon të kontaktet e ti me bashkavetarët se si veprojnë, si mobilizohen, që mës të asimilohen dhe mës të harrojnë të drejtat e tyre, kërkesat e tyre. Kemi edhe një telefonat si duket. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje të nderuara, urime dita e pavarësisë juve dhe gjithë shqiptarëve. Faleminderit shumë edhe juve shumë urime. Faleminderit, jam një shoqe e Salihes, të cilën e përshëndes dhe deshta ta pyes a ke mundësit na përshkruan momente të buajtjes e sakrificës të na tregosh burgimin dhe torturat e vitit 1983. O, psa të qështueshme. E dashur, a bën emrin se ishte emri juaj? Flora. Edhe njerë? Flora. Flora, në regull Flora, të falenderoj shumë për telefonatën. Ne do të dëgjojmë tani histori interesante nga Salihja sot, ajo pak ishte rëndqith se torturat se që kemi kaluar ne. Po, e dashë jenë linje ende. Ne të përshëndesim dhe të ftojmë që të dëgjoni përgjigjen e Salihjes tani në vazhdem. Ju falenderit, ju përshëndesim. Falenderit shumë për pyetjen. Dërsa, Salihje, pyetje të shumë të apovinë sot për ty, kemi shumë për të folur. Do t'ju përgjegjemi, nuk do t'i harrojmë dëgjusit dhe shoqën ti me të kamotshme Florën. E përshëndes edhe unë këtu nga studje, duke ja uruar festën e pavarësisë. Doja të vazhdoja në tregimin apo rëpimin që fillova. Ndërkohë edhe baba ime kishte Tezakun, Elmi Ferizin, i cili ishte shok i Adem Demaçit, ishte i burgosër politik, dhe natyrisht që neve edhe më të qartë e kishim vuajtjet e një personi që kërkon liri dhe të drejta. Rëfimet e Elmi Ferizit ishin aq të merruse sa akoma si fëmi më kujtohet ajo mpirja ime para tregimeve të ti, kur tregon të se si në qëli, për shembol, kur ja kanë dhanën këpust për mi përdorën në vend tja stakut, ju ka dokon si parajs. Ta keni parasysh, qëpar tortura ju kanë ba njerëzve që kanë kërkuar vetëm liri. Dhe kjo ishte do të të një qarësim shumë i hershëm për mua, po me gjithatë sire, për caktimin tim më këmgullës, ka qenë në demonstratat e vitit 1989, kur anën banë Kosovës unë gritën shqiptarët në mënyrë paqësore, kërkonin të drejtat më elementare në kuadrë të ish Federatës Jugoslave, por aty në sytën një treje, na kishin rrethuar policia, nuk na lejojnë të bashkohemi me demonstrusit që protestonin, e kam fjalën për qytetin e Ferizajit, në pjesën tjetër e kisha vllaun e motrën duke protestuar, ndërsa këtan ishte kordoni i policisë që nuk na lejoj këtë të bashkohemi me protestusit. Dhe shumë të rije atë në protestat? Unë isha në moshën 14 vjeqare. Moshën 14 vjeqare këtë dalë në protest? Neve ishim në orë të mësimit, kur filluan protesta, se nuk i kishim atë një hori që do të fillon. Vllaun edhe motrën unë i pasha ande Hekurudës, ka qenë Hekuruda që ndante shkollën Gjon Sereqit tani, dhe neve në nëzurën prej shkollës, po disa unë sidomos që i pasha vllaun edhe motrën, në nëzurën profesorat që përmenaquen në antë të ndryshme në përshëpia që se kritë policia ishin stacionu në oborën e shkollës. Dhe unë e këmë bulqa që t'ju bashkangjitem demonstruzve, po nuk më lejuar kordoni policisë që ishte në mes. Nuk shkove në shpeti, po në protest. Unë e dëshirojshë atë bashkangjitem, po nuk pata mundësi, kështu që më beta në pritje, dërisa të vje vlao dhe motra nga demonstratat, po ishte pa mundër pasi që kordoni ushtarve de facto, jo policve, po ushtarve ka qenë autobusat e ushtrisë të Federatës ish Jugoslave kanë qenë të pozicionuar në borën e shkollës Gjon Sereqi. Dhe aty do të të ka qenë e pa mundur që t'ju bashkohen edhe pjesa tjetër e qytetit, se ishte një ndarje do të të në mes qytetit dhe pjesës tjetër që bashkon të qytetin.
dhe kështu që ai përjetim ka qenë për mua një vull që mu përbetu, që për me vazhduan, me këmbullje, mi kërku që ato të drejtat të cilat I kërkonin edhe protestusit. Kjo ka qenë do të të përcaktimi im që kthes për par mbrapa nuk do të ketë, sepse në atë kohë filloi do të të një liberalizim më I madhë, një indoktrinimi partive të ndryshme në përshkolla, që të festojmë dita të ndryshme, jo 25 maj, një oktoni kam sabotu vazhdimisht, ato asniherë nuk kam marrë pjesë në ato, pastaj rekrutimet e nxënësve për pjekje kanë bërë qysh nga kujtohet në vitin e parë, mas demonstratave të të dhe të nishës, kur më ka ardhë drejtorin dhe më ka kërku mua që të shkoj në një mbledhje në komunën e Perizajit, I kishin organizu të rritë për me ndëgjuën se qëfar politika do të me ndjek në përshkolla dhe si duhet të veprojmë neve në ditat të caktuara. Dhe unë prej asaj dite nuk kam marrë asë pjesë, po me këtë edhe psova, sepse u shënjestrova në udhëheqësinë e shkollës, në atë kohë do të filloren e përfundova, mesme në vitin e parë dola, dhe vazhdimisht kisha ftesat e drejtore, pse po mungoj, pse nuk përshkoj, unë arsyu natyrisht që po t'ja tregoja do të më preashtojshin prej shkollës që ishë në vitin e parë, Po nuk e tregojsha... Do më thë me aktivitete. Me aktivitete kam fillu, do të thotë mënyrë pavarur para se të filloj në do një organizim ma konkret. E që aktivitete bënet ju? Si organizohesh, ku takohesh? Une fillim do të thotë ku mu ka dhënë rasti, ka majt një laps në dorë edhe një shkums. Ku mu ka dhënë rasti peshkru Kosova Republikë, ka qenë e pa mundur. Ku do që kam shku, ku do. Që mu ka dhënë hapsira që e kom vrejt që kam mundësi për pak rebele ndoshta, po rebelizmi ka dhënë fryte, se po mos kishim e në të përcaktuar në atë frym, nuk besoj që do t'ishtë arritën në ditën e 17 shkurtit. Përshëndetje. Përshëndetje. Me këmë po bisedojmë? Leon po bisedojmë, dhe shta me ju... Edhe njeri lutëm, regjia nuk po e dëgjoj mirë? Leo në telefon. A, Leo, përshëndetje, si e? Mirë, falemderit, si e një, si për kalene? Mirë, falemderit. Uri me festa pavarësis, rishit edhe shumë tjera. Dhe shta lidhën me emisionën, më lidhën me emocionët që I këna posa atët, apo temën më të kështu ishte. Po, normal dhije që I këna posa emocionën, jashtë zakonisht madhë, të e di që sakrificat e shumë gjeneratëve kanë orë deri të këtë ditë, Kështu që vetëm mirë përgëzaj dhe ju vëraj që gjithë vetë të bëhet një pavarësi e sama e sukseshme që më zdështojmë në rukëtimin tonë. Kjo ishte një lutje e ime dhe një urimi ime. Të falemderit shumë zëtri, falenderojmë shumë për telefonatën dhe të urojmë që të kalosh festën sa më mirë sot. Ju falemderit edhe juve gjithashtu ju vëraj suksese dhe gjithë të mirat në këtë ditë e ta shetutja. Falemderit shumë, të përshëndesem. Ishte telefonusi ynë të gjuhëse që na përshuaj pak ato qasë, ndërsa ne do të vijojmë... Përshëndesim edhe ne nga studio. Pa diskutem. Salie? Po. Ato levizit e tua drej rebelje, duke shkruar Kosovare Republikë, drej u bë. Shume vendishme që ato kërkesa se natyrisht demonstratat lanë gjurmë në gjdo hapë, në gjdo mjedisën edhe bukën duke ngrënë edhe duke ndajtën në përshqëpin e kemi pasën frimën e demonstrusve se Kosova Republikë është e domosdoshme, duhet pa tjetër të veprojmë që ta arrimë Republikën e Kosovës. Dhe viti pashkoj të të urno. A kishte shumë vajzat e tjera me ty? Tash po ndërlidhem që pas kësaj frime do të vetanake mu ofru një mundësi për të organizuar një grup që do të vepronim bashkarisht, natyrisht, me përcaktim që të realizojmë ëndrën shekullore pavarësin e Kosovës. Në atë kohë, kërkesa ishte në kuadrë të ish federatës, po de facto të gjithë
Në zemrën e në mendjen tonë e kishim bashkimin me Shqipërinë, të gjithë, pa përjashtim. Edhe në suazat të këti përcaktimi, unë mdodhëm në disa të rej, në mesin e tyre ka pasën mjaftë të ri, dhe të gjithë ishim të vitit të parë dhe vitit të dytë të gjimnazit. U bashkuam dy gjimnazet, se kanë ekzistu dy gjimnazet të përgjithshme në Ferizaj, dhe dy grupe, një grup i gjimnazit të parë dhe një grup i gjimnazit tjetër që ishte më në periferi. Dhe të dy grupet caktuam datën që në mënyrë ilegale të takoheshim në një vend të palestra e Ferizajt tashnipet. Mbrapa saj ishte një vend që nuk qarkulloishin shumë mjete, nuk qarkulloishin shumë njerëz, dhe ne aty e bëm do të të vend takimin, u mbledhëm në orën e caktuar, shumë shoqet mija dhe shoktëmi, dhe unë e mbaja flamurin të cilin do të betoheshim që ja vdekje, ja liri, ashtu e ndam detyrat neve dhe ishëm përcaktuar që të betoheshim, se neve ishëm shumë të vetëdijshme, të tregova që une torturat e pushtetit i disha edhe nga rëfimet e personet që i kishte përjetuar në përqeli. Dhe për këtë arsye ishëm të pregaditur si të ri, me një guxim të madh, se disot ato ta kishëm sigurisht që po, kur e kujtoj vetë vetën në atë kohë dhe shoqërinë time, thëmë, wow, qëfar guximi kemi pas, a kemi qenë vërtet na, apo ka qenë dikush tjetër mrapa neve. Dhe unë atë flamur e kam bajtë të tëtë në gjithë, dhe kam shpalosë. Po, më falë Salie, po, më duhet të ndërpresim pak, përshka këse duhet të lidhime është tani parakalimi ushtrisë së Kosovës dhe këthejemi për sëri me shumë respekt, me shumë respekt. Diplomatik, të nderuara familje të dëshmorve, veteran e invalid të luftës, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës dhe ju të pranishëm mirë se keni ardhur në manifestimin qendror me shënimin e 14 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Republikës së Kosovës. Në çdo përjetor të shëtësisë, ne përkujtojmë brezat që u sakrifikuan për shtetin tonë të pavarur dhe sovran. Kujtojmë dhe nderojmë të gjitha ta që ranë dëshmorë, të gjitha ta që një pjesë të jetës e kaluan në burgje, ata fëmijë të cilët u rritën pa prindër. Kujtojmë dhe nderojmë sakrificën e popullit, burrave e grave që në kohë e rrethana shumë të vështira, punuan e sakrifikuan që dita e lirisë dhe pavarësisë të festohet edhe në qiellin e Kosovës. Të nderuar pjesëmarrës, në vazhdim kam nderin dhe kënaqësinë që të ftoj për një fjalë rasti presidentën e Republikës së Kosovës, shkëlqësinë e saj, zonjën Vjosa Osmani. Shumë të dashur qytetarë të vendit tonë, i nderuar kryetari i kuvendit, zoti Konjufca, i nderuar kryeministër Kurti, të nderuar oficer, nën oficer dhe ushtar të Forcës së Sigurisë së Kosovës, të nderuar pjesëtar të policisë. Mishë të dashur, ne e pam parakalimin dhe ceremonin e parakalimit, kështu që ne e vlemë më pamje, por do të vazhdoj me bisedën me mësafirën tonë, që është Salie Saliu, e shëpërgosur politike. Ndërkohë ne e mirë presim me pyetje tuaja, mishë të dashur në 044-90-20-20 me pyetje nëse do një pse ju për Salien, por gjithësëse dhe të nga tregoni atë ndjesit e juaja dhe kujtimet e juaja në ditën e shpalljes e pavarësisë e Kosovë, dhe me knacin më të madhe, do të donim të i dëgjonim ato. Nërsa ne, Salie, do të vazhdojmë me atë aktivitetet e juaja, me gjallërin e juaj, si në gjallë së të ri. Po, si që përmenda ishëm dy shkolla, dy gjimnaze, të cilat u bashkuam bashkarisht dhe caktuam
ditën, kohën, se ishte mjaft e rrezikshme që vesh po takohemi dhe të betohemi para flamurit, e nxorëm flamurin dhe secili në formën e vetë shtriu dorën dhe u betua në flamur se do të rezistojmë dhe do të luftojmë, do të veprojmë deri në vdekje për lirinë e Kosovës dhe për të drejtat e të gjithëve. Pas organizimit të Mirëfillit, më lejoni ti përmendi disa emra të shokëve dhe shoqëve, ka qenë një numër i madh. Në atë kohë, Shahadije Neziri, Fatmir Neziri, Naim Sadiku, Bukurie Sadiku, Afërdita Sulejmani, Humlije Recepi, Milihate Abdullahu, e shumë shumë të tjera të cilat i kam në memorje, por nuk na premton edhe koha në rast se dëshirojmë të sigurisht gjithatë ngjarje, gjithatë punë që keni bërë. Të përgjigjemi pyetjeve që janë parashtruar. Të gjithë ishëm do të të betuar në flamur që të jemi të shqiptarisë. Në soazat të kësaj filluam të vepronim, kishim përcaktu që të nxirnim edhe një gazet rinore, por me përmbajtje patriotike dhe përcaktuam që emërtimi apo gazeta të tirët plumbi, pasi që në plumbi dhe guxuat të shirojshëm që Milan të bënit një plumb mi dhanën gjendjes që ishëm statusit që paskit kërsnu jo pa përjetëshëm, ishëm plumbi pak ishëm rebel si që edhe të potencuat më heret ne me këngulje të shirojshëm të bënim ndryshim me gjithat forzën e atë energjin e të rive. Filluam të organizojmë, filluam të mblidhemi, se veç shtakimet ishin jashtëzakonisht të rrezikshme, por natyrisht filluam edhe pregaditjen, leximin e literaturës së adetare, të cilën fatmirisht e kishim një bibliotekë kombëtare në qytetin e Ferizajit nga profesori Sahit Salihu, të cilin e përshëndes dhe ja uroj ditën e pavarësisë. Na ka furnizuar me librat të cilat po të nazishin neve që jemi duke i lexuar ato libra, sigurisht ka 10 vjet të paktën burg do ti se ishin libra të ndaluar në libraritë e Kosovës. Do të filluam që të pregadisimi dhe të shkruajmë edhe artikuj, ishim në para pregaditje me Shahadin që si të veprojmë për gazetën, sepse unë dhe Shahadia qysh në atë kohë filluam të mirëshmi me poezi dhe i ledzojshëm një ratë tjetërës. Me poezive të patriotike, sigurisht. Po naturisht gjenjat e flasim del vetë nga mendja. Dhe në atë kohë do të të dhe përcaktimet e tona ishin të qarta, por këto në i frenoj, apo pas goditjes që në dha, në vitin 1983, por sa filluam vitin e tretë të gjimnazit, unë isha në drejtimin e shkencave natyrore, biologi, kimi, ishin edhe dy shokë që min të njetën paralele me muë, ishte Naim Sadiku e Bukurie Sadiku, ndërsa Shahadia dhe të tjerët ishin në për profilit të ndryshme. Dhe në mëngjesin e shtatorit, erdhen dhe morën Naimin dhe Bukurin nga klasa. Kush i ka marrë nga klasa? Erdhen njerëz civil. Njerëz civil? Hynë këpo, erdhen në mënyrë me veshje civile dhe i morën, po të njëjtën kohë më vështruan ata mua dhe më dhanë sinjal se diçka ka për ty. Për mua. Edhe për ty kemi diçka. Në atë kohë, emri jemi nuk u potencu, po i morën ata dytë dhe është ndërprej mësimi. Dhe nuk thanë asë gjë kur u fëtë në klotë? Jo, jo, vetëm kërkojmë dy personat që i përmenda, do të të Naimin Sadikun. Cilin vitin qëta të erju? Vitin e tretë. Vitin e tretë, po. I morën ata, nxorën nga klasa dhe natyrisht që unë e dija që ne ishim të organizum dhe gjithçka që ka ndodhë, por nuk mu isha me pyetën asë shokun apo shoqen e klasës dhe sa po përfundoj ora, dola në koridor, më ka thirë një profesoresh drita, thot jo nisën me prej policisë, prej utëbës, me ardhë me të marrë dhe ty, po më zdvirë me pa në nxancat këtu,
Tu kishë shumë lutur në Shkoti, se shumë afër ishte shkolla jonë, ishin dhe baraka ta zhvitin e tretë ku ishën, edhe ku ishte stacioni policor. Thot jo nisë për me ardhen, unë e përsa jo më dalën, thot se Naimin edhe Bukurini kanë qua atje, përsa jo më dalën, veç kanë ardhë, thot Marinë. Dhe më thënë të nuk patë mundësi me... Me diskutu me askend, jo, jo. Me vazhdu me dalë për shkollës, mos me pritë pakten me ardhë, me të marë. Unë arrita me dalë për shkollës, ata jo në hynë në borën e shkollës, unë jo më dalë, veç në thanë, kur jo më dalë në thanë, a e kumë patë që përshkojnë, për nuk dashta me hypë në makinën e tyre. Edhe natyrisht që disha që s'kem derisa e kishin marrë ata t'ju kur më tërpërgjigje, më thëmë pse p'keni kërkuan, thot njëri për tyre, govore ka pas mbi emrin, nuk pëm kujto tash emri tina, thot kemi lypë për qjellë dhe gjetëm për toke. Shqiptari shaj? Shqiptar, po, po, thëmë pse qa m'keni kërku muhe, thot neve Naimin edhe Bukurin e kemi naltë, e Shahadin e të gjithë të tjere, thot edhe ti përna nevojitësh. Thot për qysh, a i kishte balenuan në lagën timet njëtë, thot qysh thot ti kojshikja i me kështu me vepruan, në zanët se mirë, thot edhe me dal jash kodloseku, ti përdëshin metodat psikologjike që me pasi për reagoj. Ta shune nuk e di për që fa e rikeni pytjen. Tha e di në tim të mirë. Gjëtë tim, përgjigje diplomatike. Po, tha ti tash një sëshe i thyrën një dy persona, ta kap në këta qënë të Lutfi Ajvazi, po, Ajvazi ka qenë, Lutfi Ajvazi, në vjemrin, po. Edhe prej aty do të mëngjezi i shtatorit ka qenë, une me uniformën e shkollës... Më thonë aty ka qenë arrestimi ytë? Arrestimi parë, po. Morën dy persona, po. Arrestimi parë, në më thonë ke pas arrestime herave të tjera? Po, kam pas edhe arrestimet të tjera, po... Po gazeta ku mbeti e pastaj? Gazeta këto mbeten se... Këtë mbeten sepse jo kreret pas kene arrestuar. Në arrestuan. Gjithë grupin, po thuj se i kishin marrën, po nuk e kishin informatën që janë Burgosën. Edhe kur i arrestuan? Më morën mua dhe më dërguan katin e tretë, Lutfiu në pytje, Lutfi Ajvazi ishte, që më morë në pytje dhe ishte një person një jashtëzakonisht me diplomaci u mundu fillimisht duke tentuar të merë informacione, po unë e këm gulleja që nuk e di se kush është grupi Shote Galica, se në ndërprejtëm beta pa e përfundu që grupi jonë e morë emrin Shote Galica, pasi që pjesa shumë e madhe e grupit ishte e përbërë prej femrave dhe kryetaren e grupit e zgjodhën femër, ka qenë Shadi Jeneziri, të tëtë. Dhe kjo ishte përgjigja ime gjatë tërkohës që prej mëngjezit deri në mbrëmje më kanë majtë në pytje sa vike Lutfiu, sa vikin e tjetër me kërcnime, ndëgjësha britëma, kena me trej ma shumë se sa tjetërin për shemëll, ilëshojshin sigurisht ndëgjësha bërtima tjera. Ate stacion policor, do me thënë? Po, stacion policor ishte, stacionin policor, katin e tret isha stacionin policor të Udba. Dhe ju, edhe vazhdimisht do të thotë ndëgjojsha zhurma, undrojshin personat, pytjet të ndryshme, njani ma kapi dorën dhe ke më mështi me shkru, unë nuk pranojsha me shkru. Shkrujt refimin tënë se si e në organizu, unë nuk pranojsha që jam antare në do një grupe në kategori refuzojsha që të shkruja edhe emrin tim, nuk dëshiroj edhe emrin tim të shkruaj, se më keni marë pa në do një bazë, kjo ishte përgjigja ime, edhe ka mbramja, ishte ka ora 9 apo 10 mbramjes, pa akoma në shtatori me drita pak jashtë dhe mundesh me vrejt për jashta, më thot Lutfi Ajvazi, thot familia jote jënë që në kamë dhe po të kërkojnë ke hupë. Unë de facto në atë kohë dhe fillova pak ndoshta edhe nga presioni psiqike, nga klima pak ma eftovë në shtatorë, është fillova pak edhe të nartë. Më lutin i daktilografi të më jebë diçka, unë nuk pranova. Edhe gjërat e tyre nuk të ishtë shqiptare. Shqiptare ishin, të gjithë ishin shqiptare.
Edhe më thotë, afrohu pak edhe shiko si ka nërë babaj ytë për me të marë. Unë de facto babën e kisha në Zvicër e diqa që nuk është babaj, po më bani presion që duhet pa tjetër të dalë të shikoj dikën të familje se ka nërë me të kërku. Edhe dritarit kanë qenë njerë zakonisht të mëdhaja, po me një fund shumë të ullët. Kur jam afruën aty, më kujtohët, nuk e vrejta dikën që ishte antari familjes time, por ka ardhë lutfi edhe më thëtë, ha, cilë është prej tyre edhe më shtynë, ma hu balansimin aty. Edhe natyrisht, krahun, unë e kisha krahun në dritare dhe duke shiku, unë mësosh dikush, edhe hata ta e shikove dhe më lëviz krahu, po edhe balansimi im trupor që kujli i brohët. Ishte një tentim për më nëfriguan metodet tyre, sigurisht e planifikuar e përdorur dhe të tjertë, po në ato momente vetëm më mbajta dhe nuk isha ko asë me mendu, po dhe isha natyrisht e ere dhe nuk mu isha mi kuptu metodat e tyre. Edhe në para kësaj do të thotë një metod tjetër që e kanë përdor, e cilë e vërtetë më ka të meruan, ka qenën kur më kanë marën prej katit të tretë, në basë maltretimeve psikike të shumëta, më kanë marë, më kanë qunë në katin e pestë. Edhe kur më kanë dërgu, kanë qenë edhe njerë specifik, interesant, s'kanë pasën floka ta njerë, s'kanë qenë pregatito, po qëdiqëm si këta loj mafijës që i përdorin, që ashtu kanë qenë disa njerë për atyre që të përcilëshin. Edhe të pak të në perceptimi e më është i tjilë prej asaj kohë. Kur më kanë shtinë atë zyrë, më kanë ullë të karikë të syzë që jam tani, por para karikës e kam pas një tavëllin edhe me ndoni në vend filxanit, unë e kam pas kachavitën, i kam pas donat, e kam pas qekanin, i kam pas gërshanët, e kam pas thikën, i kam pas mjetët e ftofta për para, edhe mëtej ka qenë një kamer ka qenë mëtej e madhe. Edhe më thot ule aty dhe pritë, une natyrisht që ula edhe për shikoj për rreth se qka ka. Asë gjësë kishte, reletat ishin shut, edhe kur del persone që më sodhe aty, ma fik dritën. Edhe unë në ato momente nuk kam pa asë gjë pos shkëlqimin e mjetëve të ftofta, që natyrisht vlehen se ishen gjyra pak ma dalushme sësa ajo ersirë që më bretronte në atë zyre. A fillove me pas frikë ose diqka? E kisha në mendje se si të përballoj tash torturave, se unë ndëgjovave gjurmat që u bëshin atje, piskamat që u bëshin, tash e mendoja që më ka ardhë radha muhe. Edhe e mendojshë atasht se cilën vegël të parën do të përdorin kunder me, këtu kanë qenë ndjenjat e mija që i kam përjetu, por mas disa qase, për më ka qenë orë të tëra, sigurisht, është ndez drita edhe thotë një tjetër të ashtë vjenë, jo i njeti që mësodhe, por një tjetër thotë, kusht ka lanë këtu, thotë më nuk ja di emrin, por që të më kanë së sjellë. Thotë, veç fotografike pasë, qka kështë që e vënu ka të shumë, edhe më bajnë fotografi si irredentiste e Federatës Jugoslave. Thotë, këtë fotografi do të apërdorim si irredentiste, separatiste e Jugoslavisë, thonë, mësumë t'ju ndaloj, dhe natyresht që atë fotografi kishë qarkullu me vitet të tëra më vonë. Dhe thotë, këto janë momentet të cilat sjeri, në atë moshëm kanë 17 veçare që përshkruj këto ngjarje, dhe thotë, i kam përjetu, por për më mdenu nuk mundën, përshkak se une nuk pranova asgjë, edhe natyresht që shokët e shoqët nuk kanë deklaru, po nuk kanë trahtu thjesht emrin tim, me sigurime që se s'ku marrita s'njëherë të kontaktoj dhe të bisedoj në mënyrë të lirshme për këto vuajtje tona, jemi taku ndoshta kalimti, po dinamika jetës nga ka ka për para dhe nuk parim të revokojmë ngjarjet që kemi përjetu. Në fakt, kjo ishte një goditje imja
shumë e madhe, pasi që një numër të konsiderushëm kryetarën do të grupit e denun dikun 3 vjet e gjys, 4 vjet ka pas denime, shove, po një grup tjetër neve na denun, sepse në atë mosh ishëm 16-17 vjeqar, edhe nuk ishëm të mitur. Edhe nuk kishin fakte që neve ishëm pjesë e asaj organizate. Edhe ata e vua me 3 vjetë edhe pse ishin të mitur, apo? Ata ishin matritur, disa ishin matritur, disa i kishin qune për institucione, po do të ishë edhe ishin mush burgjet me të burgosur. Më kujtohet kur ka ora 11 e natës ka qenë, unë akoma ishan në pytja, akoma ishin të marë herë njarë një herë tjetin në presionit të ndryshme për me tregu emra, për me tregu veprimtarin tonë. Dhe nuk presni ta sësja asgjë? Nuk pranova asgjë. Edhe para atyre armëve të ftohta? Armë, ato ishin do tëtë për më më të meru, për më më frigu muë, por aty nuk më kanë godit, nuk mundem të them që më kanë përdor dhunë fizike, po ka qenë mjaftushme për mu së ere, për me pritën minutën se kur do të fillojnë torturat kundër me. Qëfar kujtime të trishta, po gjithsesi janë që ju i keni përjetu edhe si të ri kashtë e mobilizuar dhe kashtë të fuqeshëm që nuk keni të reguar asgjë për veprimtarinë e juaj, dhe sigurisht keni vazhdua dhe më tej. Ndërsa, unë juftoj telefonuesit, teleshikuesit tanë që të na telefonojnë dhe të na të regojnë se si kanë qenë përjetimet e tyre, kujtimet e tyre në ditën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe sigurisht çfarë do të bëni apo ku do të shkoni sot. Ndërsa, ne do të ndrojmë pak temën e bisedës, do të dalim tek veprimtaria në diasporë që bëri edhe telefonuese pyetjen. Po, unë në mënyrë kontinuele kam vepru, do tëtë, pras burgosjes shokve, shokve, neve nga denuan me 15 ditë burg, si të mitur, dhe mbajta atë burg në Mitrovic, aty pata rast t'i shoft shumë ishtë burgosura, të rëndëllina Lëbinishtin, që ja uroj ditën e pavarësis, ishte nërë tortura në atë ko, a ishe gjëmbaljen pashtu, nërë tortura të të mërshme, të cilën të ndimoj shumë për t'ja lecu dhimbjet që jashka këto ishin lëndimet, që jashka këto ishin dhuna fizike e udhëbashve, se në atë ko pjesa dërmuse ishin shqiptar. Pastaj, une kërkoja naturisht që të avazhoja veprimtarin time dhe jo më organizu pastaj në organizatat të tjera në nivel komtar për të avazhduar luftën aty ku në ndërprejnë. Pas një kohën, në vitin 1985, mu pa mundësua jetesa në Elirë, më desh të kaloj në ilegalitet, edhe një pytje ishte aty që e shtrojnë. Po mi merë pytje ti të gjitha, po përgjigjesh. E shtrojnë më sa më kujtohet një ndëgjuse. Një vitin 83, po ishte kjo kohë? 85, po, 85. 85, ilegalitetit. Në kohën e ilegalitetit do tëtë, une qëndroja ilegalisht prej mujit nëntor, dheri në mujin në mars, kam qenën do tëtë krit ilegalit të i qëndru në për shtëpia, në për tavanet të njerëzve, për mustrehu, se ku do që të mëzashin, une kisha mbet do tëtë e pa burgosur, ishin burgosur në afor 200 persona në mesin e tyre edhe Gjavit Haziri, me të cilën kam qenën bashkë me një celullë, dhe kemi pas do të të bashkëpunim për ditë shumë. E ku ke qëndruti, Salihe, që të në për kështu kënë ilegalitet jefshirë? Në ilegalitet, një ko kam qëndru në ilegalitet në për shtëpijat e studentave në Prishtinë. Shumicin e tyre me emra një njët, disa kanë qenë Suharekës, një shpresa sa më kujtohet, ka qenë prej Suharekës, disa të tjerve nuk jam t'i emra. Më dhënë t'e kellë shuferizojnë? Po, jojone isha veç në Prishtinë, në vitin 1985 isha në Prishtinë, me banim në Prishtinë, kur në goditën për herën e dytë, dhe isha në formë të organizuar, në organizatën OMLK-s në atë ko, isha në dërë matë reja. Tu nuk i ndole asë djerë aktivitetet? Jo, jo, edhe pse dola prej burku, të në minë renu vazhdova veprimtarin, kontaktova njavën e parë që dola prej burku, të kontaktova me Gjabir Morinën dhe kërkova lidhjet që të veprojë të jem aktive. Dhe natyrisht a i më orientoj se qëfar lidhje dhe ku të orientohem, prej aty do të të në kush nuk e kam dërprej veprimtarin. Për kundra si veç jam fuqizu edhe jam armatos ma shumë që me qenë ma... I harove ato armë të ftohtë aty, a? Ato nuk
nuk munda ti mendoja më kur e dija që shokët e mi e shoqet e mia ishin në përburgje, kur e dija që akoma nuk e kishim realizuar betimin e dhënë. Dhe kjo më mbante të fortë, të fuqishëm, në atë kohë do të thotë edhe një fëmijë e humba, kjo është një rast që duhet të diskutohet në qytet. Shkas ka qenë, veç pse ka qenë shqiptar, si shumë fëmijë të tjerë që ishte një politikë shoviniste për me paksu numrin e lindjeve të shqiptarve. Po me gjithatë për me ju përgjigjen veprimtarin që e kërkojnë dëgjuesit, do të rikthejmë përsëri në temë. Aty pastaj unë fillova përveç në Prishtinë ilegalitet, një ku kam qenë të Skender Hajdari, është besatia kanë thynë një gishtë gjatë torturave dhe nuk e ka qitë emrin tim, Gjavit Hasiri nuk e ka qitë në emrin tim, edhe shumë të tjerë nuk kanë dekonspiru do të emrin tim, një falim ndëroj, Gjavitin i përkulem kudo që është, edhe pse tash është hero i Kosovës, po për mua është akoma dikun i gjallë, sepse ka qenë një aktivist i dalluar dhe familjen e tij e përshëndes nga këtu dhe ju uroj ditën e pavarësisë. Megjithatë unë pastaj kam jetuar një 3 muaj kam jetuar te familja e gruas Taliametit në tavanin e shtëpisë së tyre, për shkak se edhe familjet nuk u dashkem të dinin se jënë të majtë ilegal, se pëson të e gjithë familje, pëson të e gjithë farepisi, po të dinin që si kur këqak të këtyne here që është për menë në për roda, ashtu edhe neve në konsiderëshin. Po fatë mirisht pastaj arrita të largohem, sepse mu pa mundësua mua të qëndrimi në në Kosovë, nuk isha drejt asë shkollimi, asë punësimi, edhe për ndjekjet edhe arrestimet të pritëshin në gjdo moment. Aty më kujtohet njëherë erdhen pastaj më zunë, para se të ikar në diasporë, dhe më morë në pytja, aty ka qenë një përleshje vlau tim me inspektorit e utbës, kur kanë ardhë, kanë hynë në befas në shtëpim, më kanë zonë mu aty, edhe më kanë në thanë që çdo dalje dhe hyrje të shënohet edhe të prezentohet çdo ditë. Unë këtë nuk e bëjsha, nuk pranova dhe u detyrova të largohëm jashtë Kosovës. Jashtë Kosovës atje kam zhvillu. Kam në vendet perëndimore, ishte natyrisht se nuk kërkojshëm nga lindja, po e të dëshirojshëm që perëndimi, demokracia të jetë orientimi ynë qysh në atë kohë. Dhe kur arrita të dalë jashtë vendit, kisha primare aktivitetin, kontinuitetin e veprimtarisë këtu, atje fillova aktivizimin tim më njëherë, u formua grupi i grave në kuadër të lëvizjes popullore për Republikën e Kosovës, mua më zgjodhën kryetare të grupit, kemi zhvillu një veprimtari të bujshme, kemi qenë të pandalshme. Salie, në të regon në kështu, ju keni vepru gogja shumë e dim shumë mirë, se keni vepru, keni punu intenzivisht pandale dhe aktivitetin edhe në diaspor. A në të regon një moment interesant, kër keni dashur të kthehene për shpallin e pavarësis, ka qeni moment interesant? Po. Nëse ju kujtohet, edhe ta përmbyllim. Mos kemi vetëm bashkë, duhet me folë me ty, kemi na duan orë, mirë po. Në këtë rast, në basi si kryetare e grupit, dëshiroj të i përshëndes të gjitha gratë e grupit organizatës grave në kuadrë të lëvizjes popullore të Republikës së Kosovës në veçanti Gjemile Deharin e të tjerat me ratë, të cilat më kanë qenën apër dhe më kanë bështetën në gjdo veprimtari dhe në gjithë organizim, ndërsa sa i përket pytjes që ma bëni, në shpallin e pavarësis, natyrisht që unë jam marrë në Kosovë, në vitin 2004 kam marrë në si ligjiruse një 3 vjetë, po për të rikëthyër, më gjatë kam marrë në vitin 2007, dhe natyrisht që... Cilat ishin ato peripeti gjatë rrugës që... Nuk po e zbulojit asho në e keni zën, apo nuk e keni zën shpallin e pavarësis? Ishte rasti që... Sepse është ajo pika kryesore për çka ju jeni mundu gjithë jetën? Ishte rasti që natyrisht shpallin e pavarësis
u pritke në vitin 2008, edhe une në muajin shkurt e kam ditëlindjen, edhe babaj e ka në muajin shkurt ditëlindjen, edhe ne e pritëshëm krejt të rjedhat, ne ishëm gjarje që shumë shpejt, shkurti ose marsin do të shpallet pavarësia, po dita ishte shumë sekrete dhe nuk u thojke prej askujt. Dhe une dhe baba im që të më short, a do tjetë dita e pavarësis në ditëlindjen time, apo në ditëlindjen e tina. Ako nuk e dinim ne kur dhe tjetë sakt. Ako ma dhe naturisht e përgëzoj se a i doli fitimtar në ditën e tina, në ditëlindjen e tina, u shpal pavarësia të cilin e ja uroj edhe prej këti emisione. Por unë në atë kohë kisha fëmijët e mi jashtë vendit dhe ishte një detyrim shtetëror që unë u detyrova të largohem para festës pavarësis për të shku në një nënshkrim e kisha se vajzat e mija nuk kishin mundësi të më zavendësojnë apo autorizim, mu desh mu të largohem të marrë atë barë edhe kisha një parandjen që mos pëndodhë që unë atje të jem e të shpalët pavarësia këtu. Jam shkuën brenda javës për më këthyën, kur jam shku atje e kam kry punën me të shpejt, kam dash me nëzirë biletën për me ardhen, për me festu ditën e pavarësis, por ka qene pa mundër të gjej bileta për më këthyën. Ishte shumë e randë ajo ditë edhe në atë kuptimin e randë që s'po mundëm t'jem pjesë e kësaj dite me festu së bashku e me përjetu afer, se natyrisht se për nga larkë e përjetojshëm, i kishëm televizoret, e kishëm shoqërin të cilën bashkarisht kishëm vepru jashtë në diaspor, por i kisha edhe fëmijët atje, dy vajzat njënën e kisha këtu në dy atje, edhe kisha njerës që me festu, nuk kisha vetë, po tjetër ishte ajo ndjenja të ishëm këtu të gjithë. Dhe unë atje në pamunësi, s'kam lanë kampanim duket, pa kontaktuën, me thanën, sa do që tjetë bileta, veç qmimi biletës, veç ma gjeni që të vi. Ishte një bilet të cilën mu isha me marën, mas shpaljes të pavarësis, një 6-7 orë, po ishte ka Turqia me shkuën, do të të në tek ditën e nesërme, mu isha me mërinë Kosovë, edhe kështu që vendosa, mës të marra truktim, po vendosa të apresë ditën e pavarësis bashkë me bashkëveptarët e mi që ishin ma afert në qytetin e Malmës. Edhe i telefonoj Naime Jasharit edhe Faria Jetit, me të cilët kemi qenë bashkë, kemi qenë edhe me Fejgjrije, Poterën, me Naser Hysenin, me Enver Beramin, me disa të tjerë, po këta dy kisha ma afert edhe i thëmë, une do të vit ashtë që bashkarisht të apresim shpallin e pavarësisht, se u pritë keme orë, do të tashtë une edhe dija se kur do të shpallet. Edhe jemi shku, e kemi mu shkotat me verë, edhe jemi ngritë në kam, dhe risa shpall pavarësia, naturisht që ka qenë në... Kanë rjedhë dhe lotë nga gëzimi, në ka kanë pluon ndjenja që pësësim atje, në kanë kujtu vuajtjet, në kanë kujtu shokë që i kemi humbur, në kanë kujtuar gjithë shka në ato momente, po me gjithat ka dominuan gëzimi që va në fund u realizu, va bacu kry, kjo fjall ishte më e mira, më e mundshme që ishte arrit atë të. Dhe kjo ishte, do thot, ceremonia jo në vogën. Pa emocionet të një salia, po e emocionua pak. Gjithmonë gje emocionet. Edhe mjëra se si po flete i kujton ato kora, kene shumë të drejt. Jo, unë i përgëzaj gjithësësi që jo edhe jeni këthyrë dhe pojetoni këto, dirësa fëmijet nëse nuk gaboj i kene jashtë Kosovës, dhe për atët që ka jo keni kontribu dhe po vazhdojnë të qëndroni në Kosovë, dhe sigurisht është një kontribut shumë i madhë që keni dhanë. Jo, jeni edhe doktor shkenca. Po. Po, cila është... Profili im është politologe. E ke lidhur edhe me veprimtarinë tënde diçka? Po, sistemi politik modern. Naturisht që unë kam zhvillu të tëtë përpës veprimtarisë, jam shkollu edhe atje, mu ka dhanë se në shtetet demokratike mu dha jo mundësi. Jeni shkollu edhe atje? Jam shkollu atje, do tëtë basi këtu së me kom kry gjimnasin, atje kom hyën gjitha procedurave, prej fillimit e gjimnazin e pastaj
Fakultetin, po dy fakultete e kam kry, dy magistratura e kam nga Suedia. Dy fakultete e ke kryer atje? Dy fakultete kam kryer. Një kursisht me veprimtari, një kursisht me fëmijë. Po. Edhe natyrisht që dy magistratura bile kam kry në një universitet që është me famë botërore, është Lundi të thotë, me një notë matë nanë të në të mundëshme në shkenca politike ku marë në master, notë matë madhe nuk ka pas në atë, edhe nuk ka akoma, ndoshta pak pa modesti këtu, për dua të them përshka kërëthanave të cilat gjindemi këtu, sepse nuk përqmohën vlerat të cilat janë një produkt edhe i si kaluaras, edhe i si tashmas, të cilat mund të japin një fryt edhe më të madhë. Po kjo është një temë të cilën mund të diskutojmë edhe ka shumë gjëra. Po unë momentalisht kom arrit të tëtë me kry misionin tim, edhe si print, edhe si një qytetare e një vendit, të cilën jam brumos dhe jam betuan që do të bëj përpjekje deri në ditën e jetësime sa të jetoj, dhe këtë e kam përmbushur, por një kosisht bas kësaj përmbushje, kam vazhdu se e shoh që shumë gjëra ju janë lanë për shkak pamundësive, apo për shkak edhe disa ngërqeve që janë kryu në shoqëri. Unë kam vazhdu me çështje akademike, që të argumentoj të drejtën e Kosovës, sovranitetin dhe legitimitetin, dhe për këtë edhe kam botu, e kam pas temën e doktoraturës, për të cilën edhe kam dhanë shumë një mund të madhë, dhe kam argumentu në mënyrë të fuqishme, pse kam përdor teori të ndryshme, për të argumentua të drejtën, jo vetëm ngjarje, po do të thotë edhe teori, edhe filozof të ndryshëm, edhe perspektiva të ndryshme, si ato historike, si ato politike, si ato juridike. Dhe të gjitha janë të gërshetuara me një libër për të cilën besoj që lexuesit do të kanë mundësi ta gjenë në për librari të ndryshme të Kosovës. Sali, kur kujtojmë ose kur kujtojmë jo gjithat veprimtarinë që keni bërë, sakrificat e torturat që keni kaluar, si është një Kosovën sot? A ka janë këto idealet për cilët ju keni vepruar? Apo si dëshirani ta shihni, si është gjendja sot? Po, realisht të them të drejtën, unë tash si politologe do të përshkruaj që gjendja në Kosovë momentale ka mujtë tjetë më e mirë se sa që është. Nuk është keq, nuk mundem të mohoj gjithë shka që është arritë, se aje vetëm nihilistat mundem të mohojnë gjitha të arriturat, kur ishë të rritë, kur ishë përparimin, kur ishë sukseset, kur ishë unifikimin e gjithë neve në kohën, kur kemi ba përpjekjes, kemi qenë edhe unikë ndaj kërkesës për Republikën në Kosovës, shumica i kanë rritë karikat e veta, bile, me hynë detaje, shumica edhe janë frigundosht a mu afru në kohën, po flasin fillim demonstratave të vitit të vetëni. Por më vonë do të të është ndrysu situata, po tash kjo gjendje të cilën ndodhemi, neve duhet të jemi shumë të kujteshëm, çdo politikan duhet të kupton që në mënyrë demokratike të drejtoj shtetin, të pranoj çdo formë të mundshme për përforcimin e shtetit të Kosovës, duke mos lënë anash asnjë profil tjetër politik, po të bashkohen të gjitha forcat dhe të jenë në një diskurs më demokratik, sepse neve populli i Kosovës akoma nuk e kemi të qartë këtë lojen politike, dhe kjo më tepër pastaj po ndikon në një frym armiqësore, sa që po le pasoja të brazhda, të idhta, edhe ndërnjërzore. Edhe anën sociale për lëndon, do thot diskursi politik të cilën për ndjekin politikanët. Për shembol, ditën e sotit mës mu përmen Adem Demaci, kudo, dhe mës mu përmen Nilson Mandela i Kosovës, është taj. Është herën, do të më përmendit, Salie. Po, është herën, po është është që kretë intelektual t'i kam suan për të reziston, të rezistojnë, të mblidhen bashkaresht, është diçka
që s'ka shije të ëmbël, që le pak një zemrim të ata që kanë kontribut, që ata që i kanë pa dhe... Unë veç i kom pa, në vitin 85, në gjata pytjeve këtor, kur më kanë marë dhe më kanë godit fizikisht, po nuk logaritet tortura ime fizike me ata që kanë vujtën, jeshtë zakonisht, dinxarje të mershme të tregoj, ose atyre që ju kanë hupën familjarët e tyre, ose që ju kanë vratë të tyre. Këtë gjithë kanë qenë të përcaktuar për këtë ditë, dhe prandaj duhet në mënyrë kronologjike t'i kujtojmë se në qofë se e humbim një kronologji të historisë tonë, atëherë ne vetë vetën përdëmtojmë, ne s'po arrim t'a përforcojmë vetë vetën, se po bajmë darje, e ndarja sidomos është e dëmshme nga çdo udhëheqës i Kosovës. Dashur Salio, të falenderoj shumë për rrëfimet tuaja që këndar për teleshikuesit e televizionit DTV, i përgëzoj për të gjithë entuziazmin për vitin të rinë që keni bërë dhe që sot jeni prapë një aktiviste dhe vazhdojnë të punoni ende për vendin tonë. Falenderoj shumë që ishe sot e pranish me këto. Ju falenderoj edhe juve për ftesën, ju uroj shumë suksese në të ardhmen dhe njëherë ju uroj të gjithve festën e pavarësisë. Dëshiroj që si cili qytetar i Kosovës ta ketë në mendsinë e vetë që kem nevoj dhe kem detyrim që këtë pavarësi ta fuqizojmë më të tje. Falenderit. Të dashur të leshikues, emisionit festiv 12:01, këtu i erdi fundin, ndërsa unë një lë në vazhdim e programet të tjera në vazhdim në televizionin DTV, që mund të shoqëroni gjatë gjithë ditës me plot informacione dhe me emisionet të tjera në vazhdim. Shtë të mirë, miru pafshim nesër.